festohen Krishtlindjet këtu në Shtetet e Bashkuara dhe në Michigan. Është pra Krishtlindja dhe gjithë njerëzit kudo në botë festojnë. Nëse jeni në Shtetet e Bashkuara, do shihni që shtëpit janë zbukuruar me drita shumë ngjyrshme. Nëse jeni në vende të ndryshme, mund të shihni njerëzit maskuar me kostume qesharake dhe miqtë e tyre duhet të gjenë se kush janë. Siç dihet, Krishtlindja është një festë vjetore që përkujton lindjen e Jezu Krishtit e që festohet në mënyrë unike në vende të ndryshme, madje në ato vende ku ka pakt të krishterë. Festimet e Krishtlindjes janë zakonshme në të gjithë botën, edhe në komunitetin shqiptar. Në Shqipëri, Krishtlindja festohet nga besimtarët katolik dhe ortodox, por jo vetëm. Katolikët festojnë duke shkuar në mesnatën e datës 24 në përkishat më të afër për të mbajtur meshën e Krishtlindjes, ndërsa besimtarët ortodoks meshën e lindjes së Zotit e mbajnë orët e parë të mëngjesit të datës 5. Të shtunën në dy kishat katolike dhe ato ortodokse këtu në Michigan u festuan dhe u mbajtën ceremonitë e pragut të Krishtlindjeve, Christian Event. Pjesëmarrja ishte masive, si në kishën e Shëmpalit, pati 3 mesha në 6, 7 dhe 12 nga Domfred Kalaj në kishën e zonjës pajtore në 6 dhe në orën 11, juroj me këtë rast shërim të shpejt, dom duhe Gjergjit në kishën e ti të jetë ai pranishëm në këto festime. Kisha ortodokse e Shëmë Thomajt fistoj në orën 6. Krishti lindi për secilin për nesh. Si një fosh, ndoshta nuk gjeti një familje, një shtëpi, por natyra mund themi kafshët i dhanë atij mundësi të mëshirojë dhe të bëjë shpesh njëri për nesh. Zoti është dashuri dhe ka shumë do perëndia botën sa zbrazi veten e tij nga froni dhe erdhi në formën e një njeriu. Përmes dashurisë dhe sakrificës të ti do t'i ngjajmë Perëndisë. Për çollin në Shqipëri, Angelo Masafra këtë urim. Njeriu lidhet me vendin që lind, ndërsa të rinë tanë do largohen, do mbetemi një vend i plakur dhe vendin e tyre disa njerëz do ta zejnë. Është momenti të qëndrojmë të gjithë së bashku, tha ai në një apel. Epoka jonë po tronditet nga luftat e zgjatura mizore, krejt të pa imagjinueshme, në shumë skaje të tokës, por dhe afër nesh, në Ukrainë dhe në Palestinë. Kundërshtit dhe përçarjet po mundojnë dhe mjetiset e kishtare. Çdo popull ka problemet e tij të shumë lojta, çdo bashkësi, çdo njeri përjeton çaste trishtimit, thellë dhe dhimbje. Në të gjitha rastet udhërfyesit domosdoshëm mbetet durimi dhe shpresa, deklaroi kryeepiskopi Jan Ollatës. Kjo fest duhet të na kujtojë jo vetëm rëndësinë e lindjes së Krishtit dhe rëndësinë e saj për historinë e njerëzimit, por duhet na rikthejë tek ai dhe tek mësimet e ti. Të zbukurojmë rrugët tona, të bëjmë që ne të tingëllojnë melodit tipike të kësaj periudhe, por të kthejmë këtë festë të Krishti, të mos festojmë pa të festuarin. Të dashur teleshikues, televizionin shqiptarëve të Amerikës do të ilustroj festimet e Krishtlindjeve në kishat tona.